Erdi vakti zemrenime dorzu Sepatüs pamuy mame duru Mezi presme yatana ne tendaş mi kamra Matmirene şitari Zihi presme yathanane çëndash një kamra Matë mire në shqiptaris me ja që me pa Me zihi presme yathanane çëndash një kamra Masi ajo ka me pa, asa ka me qa Roma. Urime pavarësia Kosovës. Urime dhe juve. Urime pavarësia 16 vjetori pavarësisë Kosovës. Veç na e për kardej. Fisa se zvet pa bëti na dem dhe moqin. Pa ashim thoqin. Sigurisht. Pa kadri veselin. Sigurisht. Pa bëti Jakob. Sigurisht. Pa regjep selimin. Pa Fati. E zbet është. Luft për liri, sfid. Veç na e më për kardej dhe qka. Adi që pëthën ki pëtëm e na prish punë më Amerikën. Po. Edhe un po më nai nuk bash është ç'është. Po ç'është? Ngëmti mu se çire. Ky na shtatë të folim Amerikën me Snap. A ke po sikur të martum që folim me Snap. Tak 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 i fshijm fjalë tek për mart. Edhe s'lën xhur, më kupton? Konspiracion. Jo, ja, na. Ai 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 ai. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ço vesh janë gjithë kuqe, gjithë dashurisë, apo çe? Mu kanë thirr do këshëri. Për çka kanë thirr? I kam do këshëri, prej 13-it më kanë thirr. Unë e thash pas na që kushere patriota me fëmë me ushtru për me festu pavarësin, ata tha me ushtru me festu Shën Valentinin. A një të mirë kur që të kishe? O, të mirë ata të grotë mjera. Ha! Kë këna em, veç ka thash, se shkurë ti është për plët me festa. Për shembol na em, Shën Valentini s'eksistën. Shën Valentini nuk është fest, është ide. A keni po një anarë që është des biznisi, ke des. Po? Italianë të kanë menu shkurë ti do me na prekë. Ha! Ka thonë, shtenin e ide, takë Shën Valentini. Na ble online dashnurës, ble grujës. Ble offline dashnurës, ble grujës. Po normal që ti ble na imi, holë ki ble. Normal, nuk jo kështë na imi. Na jem. Edhe, i kena festën para 14 shkurtin me 13 shkurt. Cëlla, që kam shtë e? Dita ndërkomtare e depilimit. Kërë fjesë të jërë? A po, a? Tani me 14 në Shën Valentini. E, po mirë, bolë. O, po më... Po më dhimën do vijat nija. Ha, po kojnë apo keshin tashtë? O, po keshin në restoran i këshin qitë fëtët. Ha? Uri me gjysë ma jetësi me Shën Valentini. Ti e bota ime. E parlamendojsha dashnërën e ati me një Facebook një moshkli të i shkru o i motër bota e për këtë krejve. Unë në emë se këmë festu, më të ka dhe. Më ka që gruja në gjikot. Direk në gjikot më ka që. Gjështarja janisi. Rahem, saher e keni traktuar gruan. Sa shu e gjështore, unë një morë mu dosë, një morë mu frikëtë. Në ka që një vjetë nuk bulli me gru. Që një vjetë që e ka njësë lapa, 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 halo nuk është të nolë. Jo, a? Vështë pëngaj, ani, pëngaj. Edhe një gru e këshereve në kadek, bashkë Shën Valentin. Jo. Para 3-4 ditët që ke? Shumë kesh. Në Shën Valentin, kadek i karo bojlieri në kry. Pej? Bojlieri i karo në kryu i mullo. Se rezesht të na e me po. Kër shku me po, me burra, halablak. Mësë mërzet një zotë i lash nësh, mësë mërzet një zotë i lash nësh. Kër e ullëm atë, të i pritë në këta kësheret. Që pëdhojnë Ati të mirë,
latinist. Jo, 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 pra më është e mirë. Me dosh dhët na jem, me respektu dhët, veç me lo me ty më krysë bëna na jem. Së për që i vetën le më ato. Pa shumë po hyrë, ta të në kryo hitë, se s'pilon, pilon poshtë ati. Ja, ja, do të me respektu. Na jem po du më shku dhe mbongë që tash. Qa po lypa ti? Mbongë, më bankomat, po du më shku me shtikortën. A, më nëzirë para? Ku është pore? Fo. Valoj veç për shti, sa më s'ma arru pinin se pore s'ka. Ja! Na jem, me që të shka po du me kërëzit. Kërë më shku në gjithë e këm shtikortën, e këm prej katë pullën, ma ka qitë një mindel. Edhe dhe kje, qaj me lotët e mindilit, se dhe mindili bongës kësht lëtë. Po, tronë gjëmë ta, tronë. Kësht lëtë. Edhe për shumë Valentin edhe një sempe, ka dhe, ma këshin bu bijat një turte. Ha. Ati që më këshin shkru? Urime vlau jënë që i ke pagu këstin e fundit kredis. Oj, shola kur mos i kredisin, lëtë dhe me, lëtë.